është planifikuar ndonjë strehimore nga niveli qendror, si është puna? Disa vezi nuk është përmendur numri strehimoreve, po ky numër prej 4 sësh është përmendur nga një fjalim i kryeministrit në takimin që ka pasur në fillim të këtij viti me kryetarët e komunave. Pra, plani aktual i parashet që të fillohet me ndërtimin e këtyre 4 strehimoreve, e para do të jetë në rajonin e Anamoravës, diku mes Kamenicës dhe Gjilanit. Këto dy komuna pra do të bashkëpunojnë në ndërtimin e kësaj strehimore së parë, cila e shërbyesi në parë pilot projekti për batutje. Ajo që publiku është mirë ta di dhe të vendosur është se problemi i qenve nuk mund të zgjidhet shpejt. Pase, nëse duam ta zgjidhim shpejt, kërkon resurse të mëdha, dhe për me ilustru, e kisha dhënë vetëm një shembull. Duhet, nëse pra dojmë ta zgjidhim një humane dhe permanente, pa dhosje masive të qenve, që edhe ashtu nuk e zgjidh problemin, atëherë në vitet që për një qenë, sa për tokë banorin atë popullatën që jetan pra në kufit të varfërisë. Dhe kjo është një dilemë që nuk është i asë një qeveri që ta zgjidh, po ashtu për shtetet e pranushme edhe për shtetet. Okay, konkretisht, çfarë mund të presim, cilat janë veprimet, si mund të lëvizet për para? Sterilizimi, vaksinimi i qenve në botin gjitha komunat, disa komunat në vetë iniciativë kanë dëtuar strejmore, të tjera janë duke u kritikuar të dëpohen, ko edhe ofeta edhe nga mishë të jashtë osohës që të dimojnë, ajo që ka duhet të ndote është që në mandatin në qeverisjen e hashme, kushtu që tjetë, që ta përcaktohet një kod i veçan bugjetor, të djetë qartë, se këto mjete, kush do t'i menagjoj dhe ku do të shkojnë. Dhe se të përgatitet publiku, që pra si që dhe është nuk ka zgjidhje të shpejtë, pra numri qenve do tjetë në rritje, pavarësisht masave që mund të mirën si vetë dhe vitin tjetër. Dhe duhet që të jenë të vëmendshëm mos kemi sjellje se çfarë të tipit për çfarë që ka pasur traumë dhe mande reaksion ka pasur. Po asul me absolutë. Ky komisioni ndërministror, cilën udhëhesh ministria juaj, e ka bërë një strategji të paktën, ka një dokument si duhet të ecur përpara, se po e di që nuk ka pasur buxhet, pra nuk ka akumuluar buxhet, nuk është ndarë me kod buxhetor. Buxhet dhe ju nuk keni mundur të veproni në konkret. Ndonëse do të mund të kishte një vendim, po të kishte vullnet politik të kryeministrit ose për të ndarë një buxhet, por nuk që ka ndodhur buxheti. Mirë, ta zëm që është planifikuar që në buxhetin e vitit tashëm të ndahet në planifikimin e, nuk e di, është bërë buxheti për 2024 apo jo, bëhet tash në tetorën nëntor. Ta zëm që në vitin tashëm bëhet një buxhet, ndahet një linjë buxhetore për çështjen e trajtimit të çanëve ndacak. E keni të paktën strategjinë sa para duhet, çfarë duhet bërë? Si duhet trajtuar, si duhet ecur? Patjetër, kemi strategjinë dhe i kemi analizuar madje më shumë se një skenar. Disa skenare që kanë timeline pro rrjedh të ndryshme në kohë. Nëse duam që ta zgjidhim brenda themi 3 vitesh problemin e çanëve që janë në rrugë, atëherë ne uitet një buxhet prej 10 milionësh, fjala është pra nëse duam që ta zgjidhim në mënyrë të në humanin. Dhe tash çështja është se sa mund të jetë pranueshme për qytetarin një shpenzimi tillë. E kemi parasysh, nëse kemi 20.000 qenë si vjetë, dhe vitin nashëm do tjetë rrët 20.000, për morin që gjysmën e tyre po i largojnë për pusin në strehimore. Vetëm shpenzimi për ushqim brenda ditët për një qenë, nëse morin në ushqimin matë dobet, është 1 euro. Do dhëtë 20.000 euro në ditë, do dhëtë 600.000 euro në mujtë e kështu me ratë, të janë vetë shpenzimet për ushqim, plus kujdesi veterinar, plus pagat për kujdestar për qenë, me lishë kërkuat që për gjithë 25 qenë tjetë së pak për një kujdestar, e tjera, pra të janë në shpenzime shumë milionëshe, i kemi kështu planet edhe nëse shkuen me një skenat të tim, por pra do të analizoj që si shoqëri, nëse nuk angazhohemi të gjithë, atëherë do duhet që të planifikojmë në afat gjatë që të ndojmë habitatin përbashkët me qenë. Mirë, me organizatën nga Holanda, ku është procedura? Çfarë duhet bëjë institucionet që të konkretizohet bashkëpunimi me ta? Si çdo organizatë jashtëvendore serioze nga jashtë Kosovës, po kryesisht nga Perëndimi,
ata presin që të bëhet hapi i parë nga vendorët, nga institucionet vendore. Për shembull, nëse duhet, nëse i ftojmë që na ndihmojnë në çështjen e strehimorëve, çoft ndërtim, çoft në menaxhim tyre këto. Ata duhet të shohin që së pari pra po tregojmë na serioz. Dhe mandej ata e japin kontributin e tyre shumë thjesht. Deri më tani gati 10 milion euro i kanë jap vetëm për 4 muaj. Sepse aq është edhe mosha e kësaj organizate. Dhe para 4 muaj, 5 muaj që janë themeluar, deri tash në Kosovë të kanë grumbulluar 10 milion euro me zotimin që të cilin miliona tjera në Kosovë mund të kontribuar për dhe menaxhimin e situatës me qenë. Pra kje qëfar duhet është ju, pa komisionin ndërministror të bashkëndoj me ta, më shumë i bje juve bara se sa pushtetit lokale, apo jo? Pa tjetër se po, në fund të ditës pra, asë një komune vetme nuk mund të azhjo problemi me qenë. Ma tjetër nëse bëhen bashkë nga disa komuna, prapë nuk mund të azhjo problemi me qenë. E keni parë në përpjekjet e komunës e Prishtinës që është mundu më tregullë dhe kreative, edhe me atë incentivën prej 50 eurosh për po qenë që adoptuhet. Më shumë ka hasë në talli, se sa në mirë kuptim për qytetarët. Kështu që, ku do atë temë se pavërsisht sa mund përpiqet kjo, ose ajo komunë për lezirë problemin, pa koordinime, bashkëndim, qendror, është e pamundur. E ajo që ka duhet në vide që ndrot të atëdoj është, që të jetë serios në alokim të fondeve, pra ato që i përmendet me njërë të takimi një kod të veçon bugjetohet dhe një shumë më serioze të njëtëve, e atëherë do të kemë në litë dhe komunat dhe gjithë se si do të kemi edhe shumë dim nga jashtë. Kjo shëqata që i përmendet Anikos, Animals Kosovo, është vetëm njërë nga shumë shëqatat nga përëndimi që i janë pëtuar që të japin kontributin e dyre në menajin situatës me qëmë. Shpesoj si që rëqë i këthirje juaj, duke qenë zëvëns minister, i ministri që udhëhesh komisionin qeveritar tas në mirë kuptim, të mos merret me konotacion politik, shpesojmë që shumë shpejt ndahet në një kod bugjetore, që është shumë emergjente, në fakt, dhe të ishte një prej veprave më të domosdoshme që duhet bëjë cila do qeveri, edhe për sigurinë e qytetarëve, edhe për pastërtinë, edhe për higjienën, edhe për shumë çka tjetër, në fakt, edhe për tregimin e humanitetit, edhe trajtimit të domosdoshëm, që duhet të kenë edhe qenë tendacaka, që të mos na mbushën rrugët kështu. Rrugët e malet, besa fushat, gjithandej se ne i shohim vetëm nëpër sheshe, por ka shumë qenë që janë të shpërndarë nëpër fusha, nëpër male, gjithandej, dhe sidomos kur i ofrohemi sezonit të dimrit, bëhen më agresiv në mungesë të ushqimit edhe të mbeturinave gjëra të tjera. Faleminderit shumë, zëvendës ministër, kënaqësia veçantë që ju pata drejt për